بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله عز وجل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. ويقول رسول صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه الشريف: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فيما قال أو كما قال. تندروار ميش فيلميش وبرشندس من برشندتين الجنة الفردوس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باتش بتيمي مشيرة مرسيدة جيتا بغتيت الله دو جلال جوفشن بيوم. Falëndërimet dhe lavdërimet çdo men që i takojnë vetëm Allahu Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu, kryusit të kësaj dynjaje, mëshiruosit, mëshirëbërësit. Allahu Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu, i cili kujdeset për gjithë shka. Allahu Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu, i cili furnizon çdo gjë. Allahu Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu, të cilin e lartë madhërojmë dhe e falëndërojmë dhe i bojnë sejdë ati çka ka në qiej, mes tyre dhe në tokë. Allahu Gjellëshanuhu, Gjellëgjellaluhu, tek i cili çdo krijesë po çdo nevojë vetëm tek ai kthehet. Salavate dhe selam ndëruar miq, në këto ditë të bukura dhe të bekuara të Ramazanit, ja qojmë dhe dërgojmë nuri dhe shpirtit të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ati dhe familjes ati të pastërët të ndershme, ashabve, tabiimve, etbaj tabiimve, edhe gjithë atyre që e ndjekën, janë duke ndjekur dhe do të ndjekin rrugën e ti, insha Allahu ta'ala, me të mirë, dhe në ditën e gjykimit. Të ndëruar miq, sonte për ju ndan disa rreshta kuranore, disa vargje kuranore, do të udhëtojmë dhe do të vizitojmë këto rreshta të kapitullës El-Maide edhe të kapitullës Rum. Janë disa ajete të cilat flasin realisht për paralajmërimet kuranore të cilat i bën Allahu Xhaleshanuhu Xhelaluhu për të ardhmen. Paralajmërimet të cilat Allahu Xhaleshanuhu i ka përmendur para 1440 disa viteve. Edhe sot e kësaj dite ne her pas here çdo vit apo çdo muaj apo çdo dekad apo çdo 100 vjeçar ne i shohim ato se dalin në shesh ato të cilët Allahu Xhaleshanuhu Xhelaluhu i ka paralajmëruar përmes Kur'anit famëlar, i ka paralajmëruar dhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam përmes haditheve të tij, të cilat vërtet tregojnë për vërtetësinë e fjalëve të Allahu Xhaleshanuhu, tregojnë për originalitetin e Kur'anit. Tregojmë për atë se Muhamedi alayhisalatu wassalam nuk është shpikës i Kuranit, por Muhamedi alayhisalatu wassalam është vetëm se transmetues i Kuranit, vetëm se është predikues i fjalës së Allahut, është predikues i asaj që i erdhi nga Allahu Xhelal përmes melekut Xhibril, edhe deri tek njerëzit, si çdo pejgamber tjetër. Andaj edhe ato që i tha Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij, vërtet sot tek sa i ditë ne i shohim që ato na dalin, ne i përjetojmë ato, ndonjëherë nuk na vjen mirë të i përmendim, ndonjëherë mendojmë se kjo është fatkeqësi natyrore, kjo është fatkeqësi si pasojë e ndotjes së ajrit, si pasojë e ndotjes së ambientit, edhe gjejmë lloj-lloj komentesh dhe interpretimesh të cilat vetëm i bëjmë ato që të ikim asaj përgjegjësisë tonë, edhe të ikim asaj ati pluhurit të gjinahave tona të cilat kanë kapluar ruzullin toksor, edhe si pasojë gjinahave, si pasojë mëkateve, neve her pas herë na ndodhin lloj-lloj paralajmërimesh, mos them lloj-lloj dënimesh të Allahu Xhaleshanu, sepse vërtet dënimi i tij është i rënë. Dënimet e Allahu Xhaleshanu kur vijnë përfshin gjithçka, ndoshta vijnë një pjesë e dënimeve të tija, Allahu e din më së miri. Mirë po, në ajetin kuranor në kapitullin Rum, në ajetin numër 41, shohim një paralajmërim interesant, është i frikshëm, edhe është një paralajmërim të cilin ne e përjetojmë. Allahu Xhaleshanu këtë ka thënë para 1400 viteve, mirë po sikur më na thon sonte, sikur më na thon sot neve. Çfarë thot Estaidu billahi bismillahirrahmanirrahim? Pa humbur kohë. Thot Estaidu billahi bismillah. Dhahar al fesadu fil barri wal bahri. O njerëz, e keqja është ka dalë sheshazi, është paraqitur e keqja, është paraqitur fesadi, janë paraqitur fenomenet e ndryshme natyrore, janë paraqitur lloj-lloj dukurish natyrore të cilat nuk kanë qenë me këtë intensitet të cilat janë sot. Për shembull, ne i përmendim ato fatkeqësi natyrore të cilat i shohim, ciklone të ndryshme, uragane të ndryshme, tornado të ndryshme, vulkane, tërmete të ndryshme,
tsunami të ndryshme, kështu më ra që ndodhin në botë, edhe ne habitemi dhe nëse i pyjesim pleqët tanë, ose paraarsit tanë që janë gjallë, disa gjeneratat më të moqme, më të vjetra, sa tërmete për shembull ke përjetuar të gjishë në kohën tënde, ai mund të t'i numëroj tërmetin e madh në Maqedoni, për shembull, ose disa tërmete të vogla sporadike. Mirë, po ne e shohim që vitet e fundit, për një vit, për shembull, një fëmijë i vogël mund të ketë përjetuar mbi 10 tërmete, apo mbi 4 tërmete, ose ndëgjon për vulkanin Etna, apo po, ndëgjon për Vezufin në Napoli, e kështu me radhë, ose ndëgjon për tornadët që e kaplojnë Amerikën her pas here, andej në për oqeane apo në brigjet e Atlantikut, ndëgjojmë për lloj-lloj fatkeqësish natyrore, të cilat jo vetëm se mediat neve na tregojnë se para, vërtet nuk ka pas media në këtë intensitet, ndërsa më parë nuk ka pas edhe hiç. Mirë po, ajo që është e saktë dhe që ne e vrejmë sot, është e fakti që edhe ne vetë jemi dëshmitar të asaj që ndodhën dhe shohim që vërtet këto gjëra ndodhin më shpesh se sa në kohët e mëparshme apo se sa në kohët e gjyshërve tanë ose babalarve tanë. Allahu Gjëlesharu në kapitullin Rum, ajeti numër 41, e përmendë duke thënë dhahar el fesadu fil berri wal bahri, e keqja është paraqitur edhe në tokë edhe në det, e përmendën edhe tokën edhe det. Më thonë, fatkeqësi që ndodhin në tokë dhe në det, ne i dim cilat janë fatkeqësit e tokës, që ndodhin edhe i dim edhe cilat janë fatkeqësit e detit të cilat ndodhin. Mos i përfshim apo mos i përsërisim përsëri, dyherë, i dim gjitha ato që ndodhin, edhe i shohim në përlajme, edhe disa, edhe i përjetojmë vetë, Allah në rujtë të gjithve, insha Allah, për këtyre fatkeqësive, edhe një prej fatkeqësive që ne përjetojmë sot e kësaj dite, është edhe pandemia, COVID-19, apo koronës e kështu më radhë, e disa gjëra tjera, që neve vërtet na lën gojë hapur, edhe shkencëtarët i lën gojë hapur një filan dukurie që nuk mund të arrijnë ta gjejnë vaksinën, ose nuk mund të arrijnë ta gjejnë një ilaç për një smundje të veçantë. Edhe këto vetëm se e përforcojnë fjalët Allahu Gjeleshanu, Gjele Gjelalu, i përforcojnë paralajmërimet pengamberike të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vesellemit. Jo rastisht Allahu Gjeleshanu në ka vendosur në këtë kapitull, këtë ajet kuranor, sa herë që ndodhë diçka në tokë, sa herë që ndodhë diçka në detë, apo prej fatkeqësive, Allahu na përmendë. Kjo është komentim kuranor normal, edhe ne i besojmë elhamdulillah fjalës së Allahut, pa dyshim, pa asnjë shive. Allahu na paralajmëron që ne të jemi të gatshëm se çfarë mund të bëj Allahu nëse ju do ta leni në rrugën e tij, nëse ju do të harroni Allahun Gjeleshanu o Gjelalu, nëse ju do të shtoni mëkatet tuaja, nëse ju nuk i ktheheni istigfarit, nëse ju nuk kërkoni taube, nuk bëni taube, nuk kërkoni falje për mëkatet apo për gjinahet tuaja, Allahu her pas here do të dërgoj kësisoj apo dënime të ndryshme që ju të i ktheheni të vërtetës, të i ktheheni Allahu Gjeleshanu o Gjelalu. Çfarë thot? Dhahar el fesadu fil berri wal bahar, e keqja është paraqitur edhe në tokë edhe në det. Wal bahar bima kasabat aydin nas, ajo që ne edhe më së shumti na prek edhe na bën të mendojmë, të dashur miq, të nderuar dhe të shumë të respektuar, ajo që na bën neve të mendojmë edhe të thellohemi në fjalët e Allahu Gjeleshanu, është fjala mbas asaj në det edhe në tokë edhe në det, fjala vijuese. Këto të këqia që janë paraqitur në tokë edhe në det, të janë shkaku i asaj që punuan duart e njerëzve. Original Allahu kështu shprehet. Dhe me thonë, çdo gjë që ju ndodh juve nga të këqijat, nga këto fenomene natyrore që ne i shohim, nëse mund të quajmë edhe këtë që ne e përjetojmë sot, si nuk është fenomen natyror si pas asaj që thua shkencëtarët, mirë po, kryesore nuk ka lidhja, është një virus i përpunuar në për laboratorët e Wuhanit, apo është një virus që nuk ka të bëj me fatkeqësi natyrore, çfarë do që të jetë, kush do që ta ketë bërë, si do që të jetë, e rëndësishme është që jetën në botë e bllokoj, jetën në botë, apo ekonominë botërore e paralizoj, edhe lëvizjet e njerëzve
paralizoi umbilën edhe xhamit, umbilën edhe përkohësisht me një mbyllje të kufizuar edhe haremi i Kabës e kështu me radhë. Gjitha këto janë disa paralajmërime të madhit Zot, pavarësisht se është nga dora e njeriut apo nga natyra që ne i themi në thojza, apo nga Allahu Lëshanu Kryesore, është që ndoshta ai devijimi i madh shkencor që ka arritur sot bota, atë që e përmend edhe Mram, nëse ai ilm, nëse ajo dituri nuk përdoret në shërbim të njerëzimit, nuk përdoret për të mirën e njerëzimit, do të kthehet edhe si bumerang, do të përdoret kundër intereseve njerëzore. Edhe si pasoj e kësaj sakrificë apo kurban i këti keqpërdorimi të shkencës, më në fund edhe si gjithmonë do tjetë njeriu, ai është epiqendra apo targeti apo ai kurbani i ati keqpërdorimi. Nërsa Allah e përmendën këtë në Kur'an, thot, kjo është nga dora e njerëzve, nuk thot për pandemin, por thot për ato që fatkecit natyrore që juve ju vinë her pas herë, në këtë rast nuk flet për virusin, por flet për të gjitha të këqia, të dhahar al fesadu, të e keqja. Këtu fjale e keqja në tefsir që ndronë në komenti tefsirit të e keqja e ka për qëllimin fatkecit natyrore që ndodhin në botë, në tokë edhe në detë, janë si pasoj e asaj që punuan duart e njerëzve. Bima kesebet e i dinas. Njeriu do me thonë kur arrin atë kulminacionin edhe kur ajo gota mbushet dhe nuk ka ku të shkoj, atëherë Allahu Lëshanu lëshon një lloj dënimi. Mirë, po është një dënim shumë i kontrolluar, interesant, atë që përmendën Allahu Lëshanu, o Gjellegjinalu, thot, li udhikahum ba'da alladhi amilu, la'allahum yerji'un. Këtë dënim që Allahu e qonë, këtë dënim që Allahu e dërgon këto njerëz, këtë dënim që Allahu don t'i dënoj këto njerëz, është i pjesërishëm, ba'da alladhi, li udhikahum ba'da alladhi amilu, një pjesë të dënimit qon Allahu Gjeleshanuhu në tokë, edhe atë e qon vetëm e vetëm për një arsye. Këtu përsërit del në shesh rahmeti shumë i madh i Allahu Gjeleshanuhu, ajo mëshira e madhe, e pakufishme të madhit Zot, i cili thot, li udhika humbada ledhi amilu, la allahum jergjion, që ata ta shijoj një pjesë të azabit të Zotit, një pjesë të dënimit të Zotit për atë që ata punuan. Një pjesë të asaj. Nëse Allahu do të na kishtë dënuar neve për gjdo punë të keqen e që e bëjmë, kështu shprehet në një vend tjetër në Kuranin pa më lartë, nëse Allahu do të na kishtë dënuar neve për gjdo gjinah tonin, thot, ne nuk do të linim mbi faqe të dheut asë një gjales, jo vetëm njerës, por edhe kafshët, edhe bimet, edhe insektet, edhe shtanzet, edhe gjithë gjaleset e tokët, gjitha gjaleset e detit, do t'i zhduknim nga shkaku i gjinahëve tuaja. Jo, Allahu thot nuk donon në atë kuptimin njerëzor, me atë inat njerëzor që ne kemi për shembull kur dikush na bën një të keqe, edhe sa nevrikosemi, edhe sa edhe menjëherë fillojmë t'i bëjmë ato llogaritë tona se si të hakmerremi ose çfarë t'i themi ose çfarë domi t'i bëjmë. Jo, Allahu nuk donon me kët, sepse Allahu elhamdulillah e ka mëshirën shumë të madhe, wa rahmeti wasiat kulli shay, thot mëshira ime ka përfshir çdo gjë, edhe ndoshta nëse nuk e teprojmë kur themi, nëse themi që edhe kjo është një lloj mëshire e Allahu Gjeleshanu për ta pastruar tokën, edhe për ta përkujtuar njerëzimin se ja çfarë mund të bëj edhe unë kur dua mund ta kthej gjithë njerëzimin për një moment, nesër në mëngjes kur zgjohet gjithë njerëzimi të thotë la ilaha illallah muhammedur rasulullah, edhe kjo për Allahun është shumë e lehtë, nuk është as pak e rëndë. Andaj Allahu për këtë thot, li udhika humbada ledhi amilu, ne këtë dënim u aqojmë vetëm të shiojnë një pjesë të dënimit shkaku i asaj që ata punua. Edhe të kthehen, leallehum pse? Leallehum jergjion, ne këtë dënim u aqojmë, apo këtë vrejqe, nuk është edhe, nuk mund t'i themi edhe dënim, mund t'i themi vetëm si vrejqe, u aqojmë vetëm e vetëm që ju të ktheheni, të i ktheheni Allahu Gjeleshanuhu Gjelegjelalu. Edhe jo rastisht pas këti ajeti vion, ajeti qeter, i thot Allahu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallamit, kull, ja e juher Resulu, o Muhammed, kull, thua ju, kujt i thot neve të na thot Muhammedi aleyhi salatu wasallam për mes Kuranit formular, siru fil ardi fandhuru kejfe kane akibetu ledhine min kabël, o Muhammed, thua ju njerëzve, thua ju atyre krijelarve,
thuaju atyre superfuqive, thuaju atyre që mendojnë se mbi ekonominë e tyre nuk ka më të fortë, thuaju atyre që mendojnë se mbi ushtritë e tyre nuk ka ushtri më të fortë, thuaju atyre që mendojnë se mbi muskujt e tyre nuk ka muskul më të fortë, thuaju atyre që mbi zënginllëkun e tyre nuk ka zëngin më të madh. Thuaju atyre që e mbajnë veten e tyre si mbret, se nuk ka mbret tjetër mbi ato, ka dhe një më të fuqishëm, është Allahu Xhelalu ve Xhelaluhu. Thuaju siru fil ardi, nëse nuk besoni, udhëtoni në përbotë dhe do ta shihni, do të bindeni vetë me sy tuaj, do të shihni atë që Allahu bëri me ato popuj që menduan se përveç tyre nuk ka më të fortë askush tjetër. Kjo është gabimi më i madh i çdo civilizimi njerëzor. Edhe civilizimi i Babilonas, edhe civilizimi i vjetër egjiptas, edhe civilizimi persian, edhe civilizimi romak, edhe civilizime tjera, edhe civilizimi modern vërtet arrin sipas asaj që përmendën edhe Ibn Khalduni, baba i sociologjisë islame, ku thot që çdo shoqëri, çdo civilizim, çdo mbretëri e ka lindjen, e ka kulmin e përparimit të saj, edhe e ka rënjën dhe zhdukjen e saj. Andaj, kulmi dhe përparimi i çdo civilizimi të dashur miq, do të jetë gjatësia e tij, do të jetë atë sa do të jenë ata të përkushtuar për t'i bërë mirë njerëzimit, për t'i shërbir njerëzimit. Jo rastisht Dhulkarnejni me qinda vite ndoshta ka pushtuar botën ose ka çliruar botën. Ai nuk u bë zullumqar, por ai pushteti aty vazhdoi derisa vdiqej. Pse? Sepse ishte i drejtë, ose Sulejmani alayhiselam, ose ishte i cili ishte edhe pejgamber edhe mbret. Gjithë civilizimet tjera ju nënshtruan asaj rregullës sociologjike që më thon në rastin kur ata erdhën dhe filluan komoditeti të jetë më i mirë për ata se sa interesa shoqërore, kur filluan për shembull tek ato perandorit ose kalifatet islame, kur filloi të përhapet muzika harame, femrat e alkooli kështu me radhë, atëherë Allahu xhaleshanuhu nga këta njerëz e mori pushtetin edhe e çon në një perandori tjetër apo në një familje tjetër apo në një dinasti tjetër edhe të ngjashme. Andaj Allahu xhaleshanuhu thotë siru fil ardhi, shkoni shihni piramidat e Egjiptit. Shkoni shifni ato piramidet në disa vende tjera, ose shkoni shifni ato gjurmët babilonase, ose gjurmët romake në për vendet të ndryshme të botës, ku ata pushtuan botën me qindra vite, edhe pyetni se ku janë ata sot, përveç disa shkrime dhe disa mbetjeve arkitektonike, ne nuk shohim gjën tjetër. Do të thonë, ato mësojmë vetëm se në librat e historisë, edhe nga ata mund të shohim ose mund të vlerësojmë ne si njerëz, si shoqëri, vetëm ato gjëra që ata i lanë për të mirën e njerëzimit. Mbaj mend urat e mira, mbaj mend kalat e mira të tjera, asgjë tjetër përpos asaj që ata bën mirë për njerëzimin. Kur ata filluan të bëjnë keq për njerëzimin, Allahu i largoi nga faqja e vetë. Andaj thot: "Thuaj o Muhammed, shifi se si ishte, le të shohin ata me sytë të tyre, siru fil ardi, let udhëtojnë nëpër tokë edhe le ta shohin se çfarë bëri Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Elladhi min qabl, ata që ishin para tyre, kanu ektheruhum mushrikin." Ne i shkatruam ata sepse shumica e tyre ishin çfarë? Ishin politeist, nuk e madhëronin Allahun një, por adhuronin shumë zotra, ë? Nuk adhuronin Allahun, më thon, shkaku i shkatrimit të çdo civilizimi, sipas Kur'anit famullart, është vetëm se kthyerja e shpinës Allahu xhaleshanu. Edhe shkaku i shkatrimit të një familje është nëse një familje muslimane arrin në atë gradën që komoditeti ka mbuluar epqet e tyre, ka zënë sytë e tyre, ka mbillur veshët e tyre, karshitës së vërtetës, Allahu xhaleshanu një ditë e shkatron atë familje, ose një ditë ja merr bereqetin asaj familje, edhe të njëjtin bereqet e çon diku tjetër, në kuptimin e asaj se Allahu do t'u ashtojë të mirat atyre që do të jenë më falendërues, atyre që do të jenë më mirënjohës ndaj Allahu xhaleshanu ve xhelaluhu. Në ajetin tjetër që tham që do ta shpjegojmë edhe pjesën tjetër të ajetit të kapitullës Maide, ajeti numër 54, thotë kështu Allahu xhaleshanu: "Ja estaidu bila bismillahir rahmanir rahim, ja ayyuhalladhina amanu, o ju që keni besuar,
men jertedde minkum andinihi, o ju që keni besuar, tani na kthehet direkt neve, nuk ka të bëj me civilizimet jo muslimane, por ka të bëj direkt me muslimanët, me besimtarët, jo vetëm si të rësi shoqërore, por edhe si individ, si një person, i drejtohet tu edhe një personi, edhe një familje, edhe një shoqërie, edhe një shteti, edhe një perandorie, edhe krejt. Ja ju aledhine amenu, o ju që keni besuar, me njërtet dhe minkum andinihi, kush nga ju do t'ja kthej shpinën fejes Allahut, kush do të largohat nga Allahu Gjeleshanuhu, kush do filloj mos t'i njohë argumentet e Zotit, kush do t'hi në atë thelsine, do të zhitet në greminin e komoditetit të ti dhe epshit të ti, apo të tyre, me njërtet dhe minkum andinihi, kush do të largohat nga Islami, kush do të largohat nga feja, qëfar ndot, andinihi, fesau feje ti lahu bi kaumin, është shumë interesante të thëllomi në ajetin kuranor, kaptina El Maide, ajeti numër 54. Men jertet dhe minkum andinihi, fesau feje ti lahu bi kaumin. Ata që do të largohen nga feja Allahu Gjeleshanuhu e Gjele Gjelalu. Kush nga ju largohen nga Islami, nga e vërteta, nga Kurani, nga Allahu, nga pejgamberi, alayhi salatu wasalam, Allahu thot, jeti lahu bi kaumin ju hibbuhum wa ju hibbunehu. Allahu do të zavendësoj këtë popull me një popull tjetër, që ata do të duan Allahun edhe Allahu do t'i doj ata shumë. Interesant është. Allahu na rujt edhe mos na bëf prej ati populli që do t'na zavendësoj, do t'na hek nga faqe e dheut, edhe neve do t'na zavendësoj me një popull tjetër. Jo, inshallah ne jemi ai popull që zavendësoj një popull më të dobët, më i devijuar, ndoshta ka qenë, ha? Lusim Allahun Xhëlalu që ne të jemi të drejtët dhe të udhëzuarit inshallah, sepse kjo është e dhëmshme shumë. E dhëmshme është sepse Allahu thot, juve do t'ju hjek nga faqja e dheut. Mënira se yati Allahu bi kaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allahu do të sjell një popull tjetër. Për të sjell Allahu një popull tjetër në vendin ton, do të thonë duhet që ne vetë na largojmë nga faqja e dheut, edhe të sjell një popull tjetër në vendin ton. Ai largimi mund të jetë shumë i dhëmshëm. Ai largimi mund mos jetë me një vdekje normale. Ai largimi mund mos jetë me një largim normal, edhe natyror. Ai largim mund të jetë shumë i dhëmshëm, mund të jetë me tërmet, mund të jetë me zjarre, mund të jetë me vërshima të ndryshme. Allahu na ruaj gjithëve inshallah. Ai largim mund të jetë neve si s'na merr mendja, atë e dini vetëm Allahu xhaleshan. Mirë, po ajo që është e saktë dhe e drejtë dhe e vërtet që e përmendën Allahu, e përmendën në Kur'anin famular dhe thotë, Allahu do të sjell një popull tjetër në vendin tuaj. Edhe ata do ta duan shumë Allahun, edhe Allahu do t'i dojë shumë ata. Juhibuhum wa juhibunehu. Ata kanë shumë cilësi interesante. Ai popull që Allahu do e sjell në vendin tonë, Zotin arrujt, ai është një popull shumë interesant me cilësi jashtëzakonisht briljante të mira. Thotë çfarë? E dhilletin alel mu'minin. Ai është një popull që janë shumë të butë dhe të dashur me njëri tjetër, janë të butë ndaj besimtarve. Ata i duan besimtarët. Ata nuk janë ujqër për njëri tjetëri. Ata e duan vllau-vllaun. Ata janë aq të butsa që ti ishe të kërusur në ruku dhe në sejdë. Ishe mendon se këto asgjë nuk i bëjnë keq armikut, edhe armiku në qoftë se vjen, nuk i bëjnë keq armikut. To janë me disa cilësi të cilët jashtëzakonisht të mira, që ju mund mos i keni për momentin këto cilësi. Mirë, po ki popull që do të vi në vendin tuaj, nëse Allahu Xhëleshanu do t'ju zavendësoj juve me këtë popull, është shumë interesant. E dhilletin alel mu'minin, e izzetin alel kafirin. Këto janë një popull që janë në mes vete, janë shumë të butë, shumë të dashur, janë të lidhur me njëri tjetëri. Këto nuk e vrasin vllau vllaun për një metër katror të kësaj dynjaje. Këto nuk hidhrohen me të afërmit e tyre. Këto nuk hidhrohen me farefisin e tyre. Këto nuk hidhrohen me shoqërinë e tyre. Këto janë të dashur, pra janë të dobishëm për shoqërinë muslimane. E dhilletin alel mu'minin, janë shumë të mirë për besimtarët, të butë për besimtarët. Ashtu siç e përshkruan edhe Kurani në një vend tjetër, terahum rukan sujada, ti ishe ata të kërusur në ruku, ishe në sejdë, ndërsa në meydanin e luftës ndaj kafirëve janë shumë të ashpër, mendon se nuk ishin ata burra që i pam gjë në xhami, edhe sa të ashpër janë ndaj besimtarëve, nëse është në pjeqe luftë ose diçka tjetër për të dhënë për Allahun Xhëleshanu, janë shumë interesant dhe janë të pamposhtur të njerëz. Ju jahidun fi sabilillah, këto edhe nëse është nevoje, edhe luftojnë në rrugën Allahun Xhëleshanu, nuk fillim se të vetja e tyre.
janë një popull me shumë cilësi interesante. Çfarë cilësish kanë këto njerëz që do të vinë në vend atyre që kanë harruar Allahun, edhe sjellja e këtij populli në vend atyre që kanë harruar Allahun, për Allahun është shumë e thjeshtë, nuk ka asnjë problem që Allahu ta sjellë këtë popull. Kush mendonte se do të shkatërrohej Roma, kush mendonte se do të shkatërrohej Egjipti me mijë vite civilizim, por u shkatërrua. Më në fund Allahu xhaleshanu e solli faraonin deri në këtë drejxhe, deri në këtë shkallë, saqë të i lutet Musës alayhi salam. Imagjinoni të dashur miq, i lutej Musës alayhi salam, aman shpëtom në momentin e zhytjes në det, kur aty më gati se filloi të dalë shpirti dhe të mbytet. Një faraon i cili tha, ene rabbukumul ala, unë jam zoti juaj, ju nuk keni zot tjetër, pse i boni sejdë Allahut edhe Musës? 70.000 njerëz vrau për një ditë faraoni, sa që e quajti vetë zot e quajti. Allahu për t'ja bërë me dije çdo shoqërie, edhe çdo individi që tregohet zullumqtar dhe tiran, çfarë i bën një përfundim të dhëmshëm, edhe një përfundim të atij që e gjithë bota të marrë mësim, edhe të shohë që madhështia në këtë dinjë dhe në botën tjetër, dhe gjithë kundi deri në kiamet, deri në pafundësi, i takon vetëm Allahu xhaleshan, askujt tjetër. Ne jemi vetëm se robër, ne jemi vetëm se shërbëtor, ne kemi ardhur të kryejmë dhe të shërbejmë njëri tjetrin në këtë dinjë, t'ju bëjmë mirë njerëzve aq sa kemi mundësi, t'ju bëjmë mirë, t'jemi të mirë edhe të dashur për familjet tona, për prindërit tanë, për bashortet tanë, për fëmijët tanë, për shoqërinë, për rrethin ku na rrethon, edhe të shkojmë ta vazhdojmë atë udhëtimin tonë, ashtu siç e ka shkruar Allahu xhaleshanu. Nuk kemi ardhur në këtë dynjë të tregojmë njëri tjetrit forcat ose të tregojmë muskujt tanë, por kemi ardhur të kryejmë obligimin tonë që Allahu na ka dhënë dhe na ka thënë në Kur'an, a më i miri për jush, edhe në hadith që përmend është ai që është më i miri për njerëzit tjerë, jo ai që është tiran, jo ai që është i dhunshëm, i dashur vëllai. Ndëruar motër, kjo është e misioni global dhe universal që e kërkon Allahu Gjeleshanu, Gjele Gjelalu, pre njëzde. Paramendoni një tiran i cili e bëri vetën Zot, tha unë jam Zot, i s'ka Zot tjetër e stakfirullah, faraoni Musajt a.s. sa që vrau me mija njerës për një ditë. Në historinë islame përmenda diku që ka vrar mbi 70.000 njerës, apo 70.000 magjistarë. Magjistarë të cilët u desh të dilnin të balafaqonin me mucizën e Musajt a.s. me shkopin i cili shëndrohej në gjarpër, edhe kur panë që kjo nuk është një magji, por është një mrekulli nga Allahu Xhaleshanu për pejgamberin Musa, të gjithë ranë në sejdë. Të gjithë tham besuam në Zotin e Musajt dhe Harunit, besuam në Allahu një, qëfar ju tha faraon, unë do t'ju vras krejtve, do t'ju gozhdoj krejtve, dhe ashtu veproj. Interesant. Edhe kjo është një prej atyre sprovave më të mëdhaja të imanit që mund t'i ndodhë njeriu. Imagjinoni në mëngjes të qohësh më parë në kohën e këtyre pejgamberëve, çfarë ka ndodhur. Siç thot Muhamedi alayhis salam, për kohën tonë edhe për kohën mbas nesh, do të vijë një kohë kur njerëzit do të bien të flejnë si musliman, në mëngjes do të qohen si jo musliman, si kafirë, astaghfirullah. Zoti na ruaj prej kësaj kohe. Ose thot, do të zgjohen në mëngjes si musliman, mbrëmje do të shtrihen në shtretet e tyre, do të flejnë si jo besimtar, si kafira. Në kohën e Musajt alayhis salam ndodhi e kundërta. Çfarë ndodhi? Ndodhi ajo që këta magjistar u zgjuan si kafira, si jo besimtar në mëngjes, të shkojnë dhe të i bëjnë ball mucizës së Musës alayhis salam, edhe than la ilaha illallah Musa rasulullah, i besuan Allahut, në mbrëmje shkuan në xhenet, edhe shkuan vdiqën krejt si shahid, vdiqën si besimtar, vdiqën si musliman. Kjo është sprova më e madhe që mund të ekzistojë për njeriun, është sprova e imanit. Allahu mos na sprovo me ato gjëra që nuk mundemi të i mbajmë. Edhe çfarë ishte ai përfundimi i faraonit? Çfarë ishte ai dënimi i faraonit ku Allahu xhanu na bën me dije edhe neve gjithë atyre që tregohen me kryelart që mendojnë të tregohen kryelart? Për t'ja ulur komplet atë krenarin dhe për t'i thënë që mbretëria jote apo e familjes tuaj edhe asaj perandoris tuaj mija vjeçare përfundon me Azrailin. Azraili do të vidhe, do t'a vullos humbjen dhe disfatën e çdo tirani, e çdo zullumqari i cili mendonte se në këtë dynjë mund të jetë, apo fuqi jetë e cili mund të jetë me forcë fuqi Allahu xhaleshanu.
Allahu i don modestit, Allahu i don punëmirët, Allahu i don të nënshtruar ndaj ti, Allahu i ngre para njerëzve. Andaj lusim Allahun që të na bëj nga modestit, lusim Allahun xhaleshanu o xhelaluhu të na bëj prej atyre që sprovave të ndryshme edhe sfidave të ndryshme të kësaj jete do t'ju bëjmë ballë me sabër dhe me durim. Edhe çfarë ndodh me faraonin më në fund tot? Në momentin kur ai zhytej në det, thot përmendën Muhamedi alayhis salatu wassalam në një hadith, e luti Musën alayhis salam gati afër 1000 herë kërkoi, o Musa shpëto, o Musa shpëto. Thot Allahu leshanu, o Musa, sikur një herë të më drejtohej mua, sikur një herë, shikoni atë mëshirën e pakufishme të Allahut dhul xhelal. Nuk ka kufi kjo. Thot o Musa, sikur faraoni një herë të më drejtohej mua, unë do ta shpëtoja. Por të drejtu ti, përsëri, më thonë, ajo kryenetësia, ajo kryelartësia, inati dhe egoja e keq e orientuar e faraonit, e bante që ajë të kërkoj ndim, jo nga Allahu, por të kërkoj ndim nga Musa, a.s. Edhe prandaj, Allahu i thotë, o Musa, si kur një herë të më kërkon të mua ndim, unë do të shpëtoja. A në këtë rast, thot Muhammedin e Islam, Gjibrili në fund të detit ja mbushte gojen me zal apo me grell që mos e shpreh shahadetin, duke e ditur që qëfar tirani edhe qëfar zulumqari ka qenë faraoni Musajt a.s. Thot, ki popull që do të vi, prandaj Allahu Lëshanu i përmendën këto cilësi të këtyre popullve të cilët do t'i zavendësojnë. Allahu atë risaletin e vetë, Allahu fejnë e ti islamin, këtu do të na tërguj diçka tjetër që islamin do të quaj për para me një popull apo me një tjetër, me ti apo pa ti, me mua apo pa mua, me muslimanët sot si jemi, me arabët apo pa arabët, me turqët apo pa turqët. Allahu ka miliarda dhe miliarda mënyra dhe metoda se si do të quaj këtë islam për para deri në kiamet. Një prej atyre mënyrave se si do të quaj këtë islam për para Allahu xhanu, se si do ta çojë deri në kiamet Islamin, është edhe mënyra e zëvendësimit të popujve. Hek një popull, sjell një popull tjetër. Hek një perandori, sjell një perandori tjetër. Ndoshta në periudha të ndryshme historike vijnë edhe zullumqtar, zëvendësohen, domethënë ato zullumqtar vijnë si pasojë e dështimit të popujve të mirë që kanë qenë, edhe ato popuj të mirë që kanë qenë flenë, bien në xhum, ulen edhe nuk ju intereson urdhërimin e të mirë, ndalimin nga e keqja, nuk ju intereson që të i përmisojnë gjërat, edhe këtyre popujve Allahu Lëshanu ju qonë zulumqar, ashtu si që thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam, e dhalimu, sejfullahu, zulumqarët që janë shpat e Zotit, zulumqarët që janë ata të cilët i zgjojnë ata të përgjumurit, sejfullahi, jenë të kimu bihi, thumë me jenë të kimu minhu, u zulumqarët janë shpatë e Zotit, për mes të cileve Allahu u hakmeret atyre që kanë rënë në gjumë, u hakmeret që t'i zgjojnë nga gjumi, thumë me jenë të kimu minhu, edhe pas të Allahu xhaleshanu më në fund, i shkatron edhe zulumqarët. Edhe mas këti i shkatrimit të zulumqarëve, qëfar ndot, Allahu jeti Allahu bi kaumi, Allahu sjell një popull, sjell një popull, ju hibbuhum wa yuhibbunahu, që do ta duan Allahun dhe Allahu do t'i doj këta njerëz. Lusim Allahun xhaleshanu o xhelaluhu që ta pranoj agjërimin e ditës së sotme, ya rabbel alamin. Lusim Allahun xhaleshanu o xhelaluhu që të na udhëzoj në rrugën e tij, që është më e hajrit, më e mira. Lusim Allahun xhaleshanu o xhelaluhu që të ndriçoj pjesët e trupit tonë me nurin e shahadetit, me nurin e imanit, me nurin e Kur'anit, me nurin e namazeve tona, me nurin e Ramazanit. Inshallah Gjeleshanu o Gjelaluhu i shëron të sëmurët tanë, ata që kanë lanë rrugën Allahut, i drejton në rrugën e drejtjarë bel alemin, i bën makfret të vdekurit tanë, të dashur tanë që nuk kanë qenë, inshallah, mrifshim dhe arifshim edhe shumë Ramazanit tjera, inshallah, ende më të mira, ende më atmosferë më të mirë, jarë bel alemin, në mënirë që të arrim razin dhe knacin Allahut Gjelaluhu në këtë dynja edhe gjennetul firdausin botën tjetër, walillahi l-fatiha.